Shqipja e përmendi qarjen ose shprehje të ndryshme brenda grupi parlamentar në kuvend. Kjo është politike, s'është juridike. Derisa ti fol për qarje, unë flas për demokraci. Brenda grupi parlamentar, ka demokraci lart. Ja ka një shembull eklatant i demokracisë. Pyetja ishte, a ndodhi sefte me aprish babës? Shikoni, gjithë këta shumica e opozitës, edhe në kalumen, na patën lodh qysh Albin Kurti është autoritar. Po, dje u dëshmuqi, po thoni. Jo dje, po gjithmonë është dëshmuq kjo. Kur Albini s'ka vendosur kur gjë në lëvizje vendosur kështu si pare. Ka marr opinionin dhe kemi vendosur bashku. Tash mbi bazën e kësaj, edhe struktura Blerim, kështu që ti mundesh me fol masanena. Gjithmonë kam qenë struktura në. Jo, prej që më vjen mitën vetën me lëvizje vendosje. Qen Turqini kohë gjatë për studime që shumë mirë, domethënë kanë drejtë ajo ti apo po kam apo thuaj Albini s'ju ka pyet kur? A, për çështje për cilla ta i ka qenë i bindur që duhet më bo se ka, t'ka pyt, po ka vendos në fund vetë. Okay. Dhe se, sikur, ta manë se ajo thënja vetë, për në fund, nuk e besë. Për në që shdush vetë. Unë, sërë kam vëdhë mendimet e mija, gjithë mi ka morë. Po vëllatë për vetë. So, pa i të bo. Si të cilë vendim që unë kam vëdhë, mi ka morë dhe të tjereve. U jem, kam faktet të panumër. Se po dhu që vesë Shqipës si ja ka pranu mendimet. Jo, plët mendimet mija i ka pranu. Se ka qëllu bajar edhe... Jo, plët ka morë, për në fund. Problemi... Cilë është qëndrimi... Qëndrimi 29 deputet kunder. Po lidhje, ti Shqipe, aji e dhëtare, aji e dhëtare respektimit kështetutës. Absolutisht, dhe ata deputet dje... Po, vësh kështetuta, a lejon një gjëtë tjilë? Leni 4 i kështetutës. A e mund son martesën e qifteve të njëjta? Leni 4 i kështetutës. Për cakton qartë ndarjen e pushteteve. Unë po tham, ligjërisht s'kanë të drejtë, politikisht po tham. Politikisht. Se është çështje tjetër, se ligjërisht kanë shumë të drejtë ata me vendos, por unë po tham çështje bindje pra. Nëse nuk ndohen bindjet njëjtë me një subjekt politik, ti s'je pjesë atij subjekti. Dhe më është përfundim mendimi, thotë. Jo, jo, jo. Pra, partitë politike janë bindje. Shikoni, nuk thjesht bindje dhe besime. Nuk ka çështje të njëjta. Nuk ka individ brenda një partie që pajtohet me gjitha çështjet. Brenda një partije. Jo, një çështje kaq fundamentale. Nuk ka, nuk ka individ ashtu. Ja, është fundamentale, mos bëna e gare. Jo, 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 s'ka lidhje me fundamentale. A respektojnë individin ajo. Ja, s'ka nuk është tema e vetme në emision, shpjegimin po të ndoj vishë për umbulla kojë e një. Se kështu ka ndryshu shëqërin kalumen, gjithmonë qarjet partit progresiste, që ka ndalë për të jasë. Jam jasaj që shëqit e evaluoj, në tranzicioni të abëjt vetëm, po ju ta theksosh këtë si që është fundamentalit që nëse spajtomi në këtë pikë nga smëntecim të utje bashkës. Është korekte, është korekte kjo. Të na është në metodë tjetër e funksionimit, edhe në levizje, edhe në kuvend. Të na jemi grup, po se cili ka pro një loj mendimit të vetë individual. Të këta tjertë, këta jenë këjtë grup, po një individ vendosë. O nuk i di të tjertë, nëzdi që funksionën, mu me interesojnë... E din, është sakt kjo. Ajo që ka përdo, problemi është, këta e ka ndonë, e ka ndonë mendimin e vetë. Ministri, si që shumica e kanë akuzun të kalumen edhe thoqen, he cannot deliver para partnerve në dorëkomtarë. Pra, aj nuk mund t'i mbaj zotime që i ka dhonë se nuk po mundet me i bind as deputete vetë. Qka do të do të nesër kur t'jen marveshja, kur duhet pa tjetër me i bind edhe opozitën. Pashtë a e ka që të pushtet kryeministri për t'i kaluar qështet e rëndësishme që bojnë hapa... Albin Kurti me i bind, si a shumë thotë që me vëdur që kohë nësë funcionin. Nuk e di që bind, aj duhet me shkel vëndetin e deputetit. Ti e konë, Shqipe, ti e konë deputetit, e di fërtë mirë. Kur kam posë qështet e ndryshme, me presione, gjithmonë, unë kam punu dyko një 7 vjetë këshjëlltar në Kuvend Republikës Kosovës të lartë. Tash, kur ka orë qështje saktume, e kur se kam posë votat, nën stop kanë lypa uzë. Edhe që, kur se kam votu, kur se kam votu, kur se kam mujtë me votu, se kam gjithë vota, e kam pru sa milë shtokën e të, me i bo presion për me kalu në legjit saktume. Te na së ndodhë kjo. E që shdojnë me kalu, pro, atër kode? Nuk shkojme presion. Tregoj, njëri që shdojnë me kalu. Me demokraci, reformulim, reformulim të nenit, kompromisu është elementet demokracisë Shqipe. Po, po tash, reformulimi, a do të nënkopton zvoglimin, sepse dhe kështu është e kufizuar kjo drejt. Reformulimi, a po, do të kuptoj që do të plotni kjo drejt, do të realizohet. Jo, reformulimi do të bëhet duke marë në konsiderat mendime në ambasadave, Shtetet Bashkuara Amerikës, Mbretërisë Bashkuar, zyres të bejës, ekspertëve që kam përnu këtu,
me kabinet kemi mbledh dhe në fund kemi dhënë një verzion saktum, si besoj që do ti një farë do ti mashtroni këta deputet, do ti jesh e kënaqur. Nuk do ti ndroj bindje, po do ta kamuflohet. Me mashtru deputet, është një lloj kamuflimi. Deputetët aty e përfaqësojnë popullin, nuk mashtrohen dot. Kam një pyetje tjetër unë. Nëse i konsultoni, se për të tjerë mashtrim. Aktër që i përmendët në fund ditës duhet votojnë deputet. Këta si do ti bindni? Në fund ditës do të votojnë deputet. Sido që të formulohet, këta si do të bindni? Shikoni, në thashtë edhe... Kemi po disa zëra që janë ngoxha kundështus, të hapur, a mund...